فهم يخافون من الجرح والتعديل لأنهم يعرفون أنهم مجروحون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى para se të fillojmë me mësimin të zakonshëm, i cili është al-Muharrar fil Hadith, do bëjmë një kundërpërgjigje kundër një postimit ose publikimit që e kishte bërë më një shkurt e kishte bërë një publikim Sadullah Bajrami në profilin e tij në Facebook, ku e kishte titulluar këtë shkrim Khawaricët dhe Rabiovcat, dy anë e së njëjtës monedh. Dy anë e së njëjtës monedh. Do më thonë, ka dash ai me këtë titullim të tmerrshëm që me i friksu njerëzit, do më thonë, se kush janë këta Rabiovcat dhe çfarë rrugë po ndjekin këta Rabiovcat, duke i barazu realisht me Khawaricët, se kjo fjala dy anë e së njëjtës monedh, do më thonë janë dy gjëra që duken të ndryshme, ose madje kundërshtare, por në thelb janë të lidhura, ngushtë dhe burojnë nga i njëjti realitet. Këtu e kishe bërë, do më thonë, një shkrim të gjatë, duke i akuzuar selefit, njerëzit e sunnetit, ehlu sunna wal jamaa, se janë, do më thonë, një sekt, do më thonë, që quhet Rabiovca ose Medkhali, dhe këtë dyshim, do më thonë, e kena refuzu në refuzimin e kaluar, që nuk ka asnjë prej dietarëve të tonë bashkohor, si Sheikh Ibn Bazi rahimullah, Sheikh Uthejmini rahimahullah, Sheikh Al-Albani rahimahullah, askush prej këtyrve kolosëve të dijes nuk kanë thonë se ka një sekt që quhet, do më thonë, Medkhali ose Rabiovca. Kishte thonë ai aty, do më thonë, në shkrimin e tij, që këta Rabiovcat, që ai i quan ashtu, janë duke përjashtuar, do më thonë, çdo besimtar që nuk mendon si ata. Janë, do më thonë, duke etiku pastaj si i devijuar, si bidatçi, do më thonë, përjashtojnë çdo besimtar që nuk mendon si ata. I them, ti me këtë shkrim që e ke bërë, duke, do më thonë, ja bashkuar edhe foton, do më thonë, këtë shkrimin, ja ka shoqëruar një foto të tmerrshme, ku njëran anë janë, si pas atij, Rabiovcat, edhe në anën tjetër, do më thonë, Khawaricët, edhe është një foto, do më thonë, vetë fotoja është e tmerrshme, që kështu, do më thonë, me i friksu njerëzit, se demek këta janë, do më thonë, njerëz të rrezikshëm, dhe e pyesim ne, do më thonë, ti me këtë shkrimin tënë, çka ke bërë, do më thonë, ti njëherë, do më thonë, se këtu, do më thonë, e ka sjellat foton dhe ka shkruaj, do më thonë, me shkronja të madhe, forca të huaja. Do thonë, këta nuk janë pjesë të islamit, po forca të huaja, jashtë islamit. Njëherë, do më thonë, na quan si pas këtit këtu forca të huaja, e njëherë ma herat protestanizmi islamik, do thonë, këta çka janë ti çka je të borë, do më thonë, me këto shkrime, kundër njerëzve së të vërtetës. A nuk i përjashton, do më thonë, pse e bën këtë, për shkak se nuk mendojnë si
domethënë në mendimin tënd, nuk e kanë domethënë nuk e ndajnë mendimin të njëjtë, nuk e kanë të njëjtën ideologji, nuk e kanë ideologjinë rebeliste, shkatruese të tokave të muslimanëve dhe prandaj domethënë ti tash i etikon dhe domethënë i përjashton ato besimtarë domethënë dhe muslimanë duke i quajtur njëherë protestanizëm islamik e duke i quajtur edhe tash forca të huaja. Dhe kishte thënë po ashtu Sadullah Bajrami në këtë shkrimin këtu, duke u shërbyer kështu agjendave që synojnë dobësimin e islamit. Domethënë, sikur sipas pretendimit të këtij njeriut, rabiofsat, si që i quan aja ata, i shërbejnë domethënë agjendave që synojnë dobësimin e islamit. I them unë, po o Sadullah Bajrami, po. Sejt Kutubi, imami juaj, e ka vlerësuar periudhën e Uthman ibn Affanit radiallahu anhu si periudhë që u ka shërbyer agjendave që synojnë dobësimin e islamit. Shkon të thonë si përsëritet. Se ky njeri domethënë Sadullah Bajrami ka mësuar prej librave të Sejt Kutubit, prej njerëzve që ka mësuar prej Sejt Kutubit. Është duke ndjekur domethënë ideologjinë e Sejt Kutubit. Domethënë Sejt Kutubi, imami i këtyrve ikhwancave, i kutbistave, reformatori, udhëheqësi shpirtëror, që e kanë ata, shehidi si pas tyre. Ai akuzon Uthmanin radiallahu anhu pikërisht me atë akuzë që sot Sadullah Bajrami i akuzon selefit dhe njerëzit sunnetit. Do thonë, kjo është e njëjta rrugë e vjetër që e kanë xhawarixht kundër njerëzve të sunnetit. Të njëjtën gjë ka vepruar domethënë Sejt Kutubi, që ata e kanë imam, dhe është shumë i vlerësuar në mesin e tyre. Domethënë, ta shohim tash pak se çka ka thënë domethënë Sejt Kutubi, domethënë në lidhje me Uthmanin radiallahu anhu, që ta kuptojmë domethënë se janë të njëjtat akuzat që ja bën Sadullah Bajrami sot selefive. Kurse imami i tij ja ka bërë domethënë njënit prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sejt Kutubi në librin e tij El-Adalatul Ijtimaiya, domethënë drejtësia shoqërore. Se ky domethënë ka pa shumë pa drejtësi në tokat e muslimanëve dhe s'ka pas kush me i përmisu dhe me sjell atë drejtësi. Ky njeri që u shkollua në Amerikë vjen nga Amerika e pastaj u shpjegon muslimanëve El-Adalatul Ijtimaiya, do thonë drejtësia shoqërore. Në këtë libër El-Adalatul Ijtimaiya në faqen 206 thot Sejt Kutubi 2 pika. Ne anojmë ta konsiderojmë khilafetin e Aliut radiallahu anhu si një vazhdim natyror të khilafetit të 2 shejkhave para tij, ndërsa periudha e Uthmanit ishte një zbrasti, një boshllok ndërmjet tyre. Mbaroj fjalën e Sejt Kutubit. Do të thonë Sejt Kutubi bile këtu, se unë desha ta them, po mos e kuptojnë se ka thënë këtë Sejt Kutubi, kur e përmend këtu Sejt Kutubi Aliun radiallahu anhu, thot radiallahu anhu, që në rregull është, shumë bukur, por kur e përmend Uthmanin radiallahu anhu, nuk thot radiallahu anhu, nuk lutet për Uthmanin. Nuk lutet për Uthmanin radiallahu anhu dhe thot se khilafeti, do më thonë me 2 shejkhave, këtu është për qëllim Ebu Bekri dhe Omeri. Dhe ai vazhdimi i natyrshëm është domethënë vazhdimi i Aliut radiallahu anhu. Kurse koha e khilafetit të Uthmanit radiallahu anhu, sipas imamit të kutbistave. Dhe do e shohim domethënë se ky Sadullah Bajrami kishte bërë një postim para disa javësh domethënë, është më sakt më 20 janar. Më 20 janar 2026 ka bën një shkrim ky Sadullah Bajrami me titullin Muhammed ibn Abdul Wahabi
2 pika reformator apo bashkpunëtor. Pastaj kishte sill aty modele për reformim dhe domethënë rrugë të drejtë. Një herë kishte sjell Musain alayhi salatu wassalam, pastaj Muhammed ibn Abdul Wahhabin, pastaj në rendin e tretë Ibn Taymija dhe Omar Mukhtar, e në rendin e katër s'ka domethënë mos me mungu, thot Hasan el-Banna dhe Said Kutubi dhe grupi i Ikhwanëve, lëvizja vëllezërve musliman. Vetë thot, se është janë grup. Vetë ka pranu domethënë që janë grup, që janë sekt, edhe kjo është e vërteta. Që janë sekt, se djetarat kanë thënë për këtë grup dhe për këtë sekt, se është sekt domethënë, siç e ka thënë imami i kësaj kohe Sheikh Ibn Baz rahimullah, se bëjnë pjesë domethënë në 72 grupe të devijuara. Domethënë Said Kutubin Sadullah Bayrami e sheh si reformator, si njeri që ka sakrifiku për islamin. Ky njeri që si pas Sadullah Bayrami ka sakrifiku për islamin, thot për Uthmanin radiallahu anhu, se periudha e khilafetit të tij është një zbrasti, një boshllok. Edhe pastaj në të njëjtin libër, El Adalatul Ijtimaiya, në faqen 161, ka thënë Said Kutubi, 2 pika, se ai Uthmani, prap nuk thot radiallahu anhu, prap nuk thot. Kurse kjo është etik me sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se ai Uthmani i largonte shokët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam nga pushteti dhe i emërtonte në pushtet armiqt e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Këtë thot Said Kutubi, imami juaj, ai reformatori i juaj. E thot domethënë për Uthmanin radiallahu anhu. Ai Uthmani radiallahu anhu, ai nuk thot radiallahu anhu, i largonte shokët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam nga pushteti dhe i emërtonte në pushtet armiqt e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj i them këtij Sadullah Bayramit se kjo akuzja jote ndaj neve, ndaj njerëzve të sunnetit, ndaj selefive, ja ka bërë reformatori juaj, imami juaj e ka bërë kundër njerëzve më të mirë pas pejgamberve. E ti që je shkolluar tek kutbistat, tek xhawarisht, nuk është për me u çudit domethënë se ti këto në mënyrë të përditshme i ke konzumuar nga ata. I ke konzumu domethënë edhe tash nuk del kundër sahabëve, por del kundër ata që i ndjekin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra domethënë, ky njeri Sadullah Bayrami është në bot kuptimin e Said Kutubit dhe Hasan el-Banna. Këtu kishte folur se ato xhawarisht, Allahu a dhash atë që meritojnë, dhe në anën ta derdhin gjakun, kurse këta rabiofcat ta shkatrojnë ose ta njollosin derin. Janë njollosin do të thonë njeriu nderit. Po i them Sadullah Bayramit, po nderi Uthmanit radiallahu anhu, po nderi Uthmanit radiallahu anhu, atë duket ty i vogël. Këta fjalë që i thot Said Kutubi për Uthmanin radiallahu anhu, dhe nuk janë të gjitha, ka edhe shumë fjalë tjera që ka thënë Said Kutubi kundër Uthmanit radiallahu anhu. Ku është këtu të qohet Sadullah Bayramin këmbë dhe të bërtit si të bërtit ai, edhe me i dal imamit vet dhe reformatorit vet dhe me kundrështu dhe me u distancu. Ku është këtu nderi i këtij sahabiu të nderuar, i cili pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha 2 vajzat e veta. Pejgamberi alayhi salatu wasallam me këtë burr të madh, Uthmanin radiallahu anhu, ishte i kënaqur dhe i tha ta kisha pas edhe një vajzë të tretë, ta kisha dhënë. Dhe është burr që 2 herë ka blejt xhenetin, dhe është burr që 2 herë ka bo hijret në rrugën e Allahut. Dhe është burr që pejgamberi alayhi salatu wasallam ka pas turp prej tij, dhe është burr që me laçet prej atit kanë pas turp.
vjen Sejt Kutubi dhe thot i largon të shokët e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam nga pushteti dhe i emërton të i futën pushtet armiqtë e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Do më thonë, ka punu për agenda që e dobëson Islamin. Agenda që e dobëson Islamin. Si pas bot kuptimit të kutbistave. Si pas bot kuptimit të kutbistave. Pra do më thonë, dhe nderi po ashtu i Amr ibn Asit, radiallahu anhu. Se po ashtu do më thonë këtë libër Al-Adalatul Ijtimaiya, Sejt Kutubi e ka sulmu Amr ibn Asin radiallahu anhu dhe po ashtu Muawiyan radiallahu anhu me sulme më të ulta dhe me lloj sulme. A të duken ty nderet e këtyrve dy sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të vogla? Ku është reagimi juaj këtu kur preket nderi atyrve që kanë transmetu këtë fe tek muslimanët? Dhe po ashtu edhe Ebu Sufjanin radiallahu anhu e ka sulmu dhe e ka akuzu se ka hyrë në Islam vetëm nga ana e dukshme. A duket ty do më thonë që nderi Ebu Sufjanit radiallahu anhu është i vogël? Pra do më thonë, këta akuza kaq të rënda kundër sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të njohur vetëm nga Rafidha. Vetëm nga Rafidha dhe ata i kanë përhapur. Dhe prandaj Rafidha, la'anahumullah, kanë konsiderat të lartë për Sejt Kutubin, sepse ai i veshur në petkun e një muslimanit dhe një arab folës ka dalë dhe ka përhap helmin e Rafidave në mesin e muslimanëve. Shikoni çka thonë imamllarat e selefit për njerëz të tillë që i sulmojnë dhe akuzojnë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Imam el-Hafidh an-Naqid Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah: "Idha ra'aita ar-rajul yatanaqqas ahad min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq." Kur ta shohish një njeri që nënçmon ndonjërin prej shokëve të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, dije se ai është zindik. Ndonjërin, do thënë, vetëm njërin. Ajo Uthmanin radiallahu anhu, pastaj edhe Amr ibn Asin radiallahu anhu, pastaj edhe Abu Sufjanin radiallahu anhu, pastaj edhe djali i tij Muawiya radiallahu anhu. Dhe shumë të tjerë, dhe plus edhe pejgamberët e Allahut. Thot Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah, dije se ai është zindiq, ai është zindiq. Kurse ju, vlezërit Qutbiyun, Khawarij, bidatçi dhe gënjeshtar, e kini bërë këtë njeri Sejt Kutubin imam, udhëheqës dhe reformator. I them Osad Vaberami, mes nesh dhe juve është dallimi shumë i madh. Aq i madh sa largësia e juaj nga fjala e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Aq është distanca dhe dallimi mes nesh dhe kutbistave dhe të bidaqive të tjerë, sa dallimi për kësaj fjale, ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Në atë që jam unë sot dhe shokët e mi. Pastaj, po ashtu kishe thënë këtu gjatë kësaj shkaravitjes që ka bërë në Facebook, se këta po e luajnë rolin e gjykatësit mbi tokë. Se këta po e luajnë, do thonë, rolin e gjykatësit mbi tokë. I them unë, ti me këtë shkrimin tënë, çfarë je tu bërë? Ti me këtë shkrimin tënë, a nuk na gjikon neve, një protestanta islamik, tash, do më thonë, si kishe thënë këtu, forcat të huaja. Kjo çka është? A nuk është kjo gjykim? A nuk është kjo, do më thonë, gjykim? Ose si pas juve, si pas standardeve të juaja, për neve halal, për ata, për juve haram. Do më thonë, problemi nuk është kur flitet dhe paralemrohet kundër juve. Kjo është halal. Por problemi është kur ju flisni kundër neve.
Kur ju do më thonë në flisni kundër neve. Dhe pastaj na akuzojnë do më thonë se shërbejmë agendave të huaja që duan dhe synojnë dobësimin e islamin e kështu me radhë. I them unë se ne njerëzit e ehlu sunna wal jamaa haqqan wa sidqan e dim shumë mirë ku e kini dhimbjen dhe çka ju pengon. Dhe çka ju pengon, domethënë, dhe çka ju mundon. Juve ju mundon dhe ju pengon ato demaskimet. Fillimisht që i ka bërë Sheikh Rabia rahimahullah kundër reformatorit sipas këtij njeriu Sejt Kutubin. Këto janë domethënë dhimbjet dhe problemet e këtyrve njerëzve që Sheikh Rabia rahimahullah e ka demaskuar reformatorin tuaj dhe u ka bërë të qartë muslimanëve se ky njeri, Sejt Kutubi, është armik i rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij dhe është mik i rafidave. Është armik i rrugës së pejgamberit alayhi salatu wasallam dhe shokëve të tij dhe është mik i rafidave që janë domethënë armiqt të islamit dhe pikërisht kjo armiqësi i ka bashkuar ata dhe i ka bërë miq Sejt Kutubin me rafidat. Kur Imam Rabia rahimahullah me dije dhe drejtësi duke i cituar fjalët e Sejt Kutubit nga librat e tij dhe shkrimet e tij e zbuloj për muslimanët që ta kuptojnë realitetin e tij, atëherë ju e filluat luftën e egër kundër njerëzve të sunnetit, sepse ra dhe u zbulua figura kryesore dhe reformatori juaj, imami juaj, udhëheqësi juaj, u zbulu. Pastaj I them, po ashtu, se kishte thënë aty ustallarat e internetit e kujt diçka, I themi se imamat e selefijes janë të shkolluar në mexhliset e ulemave. Në vendet më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala, xhamit. Kurse Sejt Kutubi, reformatori juaj, ku është shkolluar? Ku ka mësuar? Kush e edukoi? A nuk u edukua në vendet e kufrit dhe pastaj u kthy në Egjipt që me përhap atë që u eduku në ato vende? Edhe tash ti e merr guximin me fol për agenda që synojnë dobësimin e islamit. Kishe thonë pra po ashtu të ta prishin derin në publik. I them, po ti me këto etiketime që I bën kundër neve, çka je tu bërë? Do thonë, kjo I vjen se ai bën me shkrujt, bën me bo etiketime, bën me ta prish derin te opinionin publik. Kurse do më thonë, ne kur paralajmërojmë dhe kundër I përgjigjemi, nuk bën. Do më thonë, edhe po ashtu, prishja e nderit e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para muslimanëve nga ana e imamit tuaj, kjo cila agent I shërben? Që ky Sejt Kutubi do më thonë, I sulmon sahabët e pejgamberit alaihi salatu wasallam, në kryet atyve Uthmanin radiallahu anhu. Kjo, kujt agende do më thonë në I shërben? Kush janë ata që kanë interes, I them, kush janë ata që kanë interes që muslimanët të fillojnë të mendojnë keq për sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? A duan këta njerëz ta forcojnë islamin ose synojnë shkatrimin dhe dobësimin e islamit? Çka synojnë këta njerëz do më thonë, kur I sulmojnë sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasallam, kur I sulmojnë ata që na kanë transmetuar me plot besnikëri këtë fe madhështore? Çka synojnë ata? Kujt I shërben? A e forcon kjo islamin ose e dobëson? Do më thonë I them, I dhim ke këtij njeriu sa dllobena, deri I vet. Dhe nderi Sejt Kutubit, dhe nderi Hasan el-Benna. Por, nuk ju dhimbet juve dhe nuk reagoni kur shkilet nderi Uthmanit radiallahu anhu.
nga ana e reformatorit tuaj, për çfarë nderi je tu fol o Sadullah Bajrami? Për çfarë nderi je tu fol, do më thonë o Sadullah Bajrami? Kur shkilet nderi sahabëve, atëherë, a është nderi jot dhe nderi jem më i madh se nderi sahabëve? Çfarë vlerë ka i nderi jot dhe nderi jem kur shkilen burrat e kësaj fesë, kokat e kësaj fesë? Për çfarë nderi tu filozofu o Sadullah Bajrami? Kishte thënë po ashtu në këtë shkrim këtu, të dyjat palë shkelin porosin e profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili na mësoi se gjaku, pasuria dhe nderi i muslimanëve janë të shenjta. I them unë, ti tani me këtë shkrim apo e zbaton porosin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ose kjo porosi nuk vlen për ty, por vlen domethënë për neve vetëm. Po ju kur jeni tu fol për nderin e gjakut të muslimanëve, po tu kishte dhimb juve gjaku i muslimanëve, nuk do i kishit kallur Egjiptin, Libin, Sirin, Jemenin edhe gjitha ato vende ku kanë rebeluar ikhwancat. Ju jeni tu fol për gjakun, kurse ju keni nxitur domethënë për kryengritje dhe për plasje pa fund. I them se me të vërtet me këto shkrime vetëm se degradon vetën e ti ma shumë e ma shumë. I them ose më shiroj vetën tënde, më shiroj vetën tënde dhe porosia ime dhe këshilla ime për ty është mos u merr me këto tema. Se së pari nuk ke as kapacitet, as kompetencë. As kapacitet, as kompetencë. Ta them sinqerisht. Ta them sinqerisht se nuk ke as kapacitet, as kompetencë. Se për ndryshe, ti them dije, ta di shumë mirë, se ne nuk do lodhemi të të refuzojmë. Nëse mendon me këtë lujsh, do më thonë, ke gabu total. Sa herë do bërtisish, edhe do shkaravisish, do të refuzojmë. Do të refuzojmë. Aty do e kesh përgjigjen tonë të gatshme. Dhe i them dije o Sadullah, ta dish mirë o Sadullah Bajrami, se nëse ti je i guximshëm në batilin tënd, ne jemi edhe më të guximshëm në hakun që jemi. Nëse ti ke guxim, ti bësh këto shkrime publikisht në batilin tënd, ta dish se ne jemi edhe më guximshëm. Ta dish se jemi edhe më i guximshëm. Edhe nuk do dorëzohemi. Sa herë do shkruash, do të refuzojmë, edhe sa herë nevoja do kërkojnë, do të refuzojmë. Pastaj kishte shkruajt këtu në këtë shkrimin, në këtë shkaravitjen që kishte bërë, Khawaricët vran udhëheqësit më të mirë si Osmanin R.A. dhe Aliun R.A. Shikoni domethënë çfarë sjellje me sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe po ashtu kur e kishte përmend këtu Musain alayhi salatu wassalam, kishte thënë ke Musai alayhi salatu wassalam a nuk na është shitur se ky njeri që ka muhadithi i Ballkanit, se ka mësuar në Egjipt 20 vjet hadithe, te muhadithi i Egjiptit, te Abu Ishaq el-Huwaini. Këta janë domethënë çështje fillestare që mëson njeriu, që nuk bën në mënyrë të tillë me e shkruajt domethënë radiallahu anhu me ra, ose alayhi salam, ose alayhi salatu wasalam me këto ose ku e di çfarë. Këto janë lojra dhe mos edukat ndaj pejgamberve dhe po ashtu ndaj sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Selefët ridwanullahi alehim, ti o muhaddith, a nuk i ke lexuar ato librat e hadithit të Buhariut dhe të Muslimit dhe të Abu Davudit dhe të Nesaiut, Ibn Majahs e kështu me radh? A ke pa donjëherë edhe ata njerëz kanë vujt për boj me pas, për me shkrujt, dhe ka pas domethënë shumë pak, po me gjithat, nuk kanë qenë koprac,
kur ka ardhur puna përmendja e pejgamberëve, ta shkruajnë në mënyrë të plot, sallallahu alaihi wasallam, ose alaihi salatu wassalam, ose radiallahu anhu, ose rahimahullah. Kjo duheshte të një person që është marrë që 30 vjet me hadithe, me ndiku. Ku është ndikimi këtu? Edhe plus e thot Osmanin. Osmanin. Jo, nuk është Osman. Uthman radiallahu anhu. Prandaj, ky thot këtu, do më thonë është njeri, do më thonë plot me kontradikta dhe njeri paradoks. Thot këtu, Khawarijët vran udhëheqësit më të mirë, si Osmanin Ra dhe Aliun Ra. Unë i them, ajta shofim pak çka ka thënë reformatori juaj Sejt Kutubi për ata që e vran Uthmanin radiallahu anhu. Kaç? Ti thuash Khawarijët, për cila Khawarijë tu fol? Ti je Kharixhi, ti je tekfirc. Thot Sejt Kutubi, imami i kutbistave dhe reformatori si pas Sadullah Bajramit, çka thot të shofim për këta që kanë vra Uthmanin radiallahu anhu. Në librin e tij El Adalatul Ijtimaiya në faqen 160. Revolucioni kundër Uthmanit në përgjithësi ishte një shpërthim nga shpirti islam. Në thonë qenë nga shpirti islam ky revolucion. I lavdron këto revolucionistat dhe këto rebelistat dhe këto kryengritësit kundër Uthmanit radiallahu anhu, si pas Sejt Kutubi do më thonë e kanë bërë këtë, do më thonë që ka dal nga shpirti i islamit. Do më thonë, imami juaj është duke i lavdruar këto Khawarijët që kanë vra Uthmanin radiallahu anhu. Prandaj do më thonë, unë e çuditem dhe habitem me logjikën tënde. Ai e do më thonë ti i vetëdijshëm do më thonë. Ai e do më thonë i vetëdijshëm se çka ke shkaravit aty në Facebook. Po njerëzve sunnetit, njerëzve që kanë logjik të pastër, u duken ndoshta kontradikta të tilla shumë të rënda dhe të pamundshme gati. Si mundet me qenë njeri i tillë kaq kontradiktor? Jo, mundet me qenë, sepse bidati ta prish logjikën. Bidati ta prish logjikën. Edhe këtu shihet domethënë qartë se më 20 janar të këtij vitit e ka bërë atë shkrimin domethënë Muhammed ibn Abdul Wahabi, reformator apo bashkëpunëtor. Edhe këtu në mesin e që ka përmend Musain alayhi salatu wassalam, Muhammed ibn Abdul Wahabin, Ibn Taymiya, domethënë në renditjen e 4, numri 4, El Hasan El Banna dhe Sejt Kutubi. Dhe kishte dash do më thonë aty me tregu se këta njerëz kanë luftu do më thonë për islamin. Se për ndryshen nëse kishin qenë agenta do më thonë nëse kishin qenë, atëherë nuk do ishin vrarë. Jo, ne e themi ti s'kupton, edhe agentat eliminohet ka njerë. Bash ato agentat, kur e marojnë do më thonë punën e tyre, misionin e tyre, ato do më thonë na hiqen. Ato hiqen, barakallahu fikum. Kjo nuk është argument, do më thonë. Kjo tregon dobësia e kuptimit. Kjo tregon dobësinë kuptim të këta njerëz. Edhe kishte thënë, do më thonë këtu, se Hasan El Banna dhe zgjimi shoqëror. El Banna synonte një reform rëndësor, shoqëror dhe islam. Do më thonë, ky Hasan El Banna, që ka qenë sufi, ky ka dash do më thonë që me reformu do më thonë islamin dhe muslimanët nga rënja do më thonë. Nga rënja me tauhid duhet. Ashtu niset me tauhid. Jo me çështjet sufizmit edhe çështjet do më thonë të marra që i kanë marrë dhe prej perëndimit do më thonë. Se kur i ka shku Hasan El Banna, dietarit madh të Egjiptit, të Ansaru Sunna në Egjipt,
Sheikh Muhammed al-Fakhi rahimahullah, kur I ka shkuar dhe ka thënë a bën me bashkëpunu në ndavet? Ai ka thënë po, baza tjetë tauhidi. Hasan al-Banna ky që ka dash në reform, domethënë rëndësor me bërë, Hasan al-Banna ka thënë jo, tauhidi përçan njerëzit. Ne duam domethënë me I grumbullu njerëzit, me qenë si puna e supermarketit, me qenë puna domethënë si supermarketit. Ky njeri, po Sadullah Bajrami po ashtu, tu e pa domethënë këtë profilin e tij këtu në Facebook, që tregon domethënë se as nuk është I vetëdijshëm se çka është tu fol. Është tu fol për Khawarijt, është vet Kharixhi. I promovon Khawarijt, I vlerëson si reformator. Koka kryesore, imami I Khawarijve në kohën tonë, Sejt Kutubin, për Sadullah Bajramin në postimin e tij është reformator. Dhe është sakrifiku për Islamin. Tash ky for për Khawarijt, do t'i vet Kharixhia. A do ta kuptosh as do është puna jote. Plus 24 janar të këtij vitit po ashtu, kishte bën një postim aty ky Sadullah Bajrami, e kishte postuar shejkhun e Khawarijve të Egjiptit me një foto. E kishte qitë aty në foto duke lexuar ai Khawarijhi një libër demek. Kush ishte ai? Sipas Sadullah Bajramit e kishte shkruajt Sheikh Muhammed Hussein Yaqub. Aty e kishte qitë. Ky njeri domethënë ka qenë për njerëzve që kanë nxitur për rebelim dhe ngrushtet në Egjipt. Dhe shumë për fëmijëve të muslimanëve janë ndiku për këtij personit dhe kanë shkuar në për luftrat huja me luftu dhe kanë derdhur gjakun, edhe ky domethënë e qit aty, edhe thotë Sheikh Muhammed Hussein Yaqub. Domethënë unë nuk e di a është I vetëdijshëm, a nuk është domethënë I vetëdijshëm. Pastaj po ashtu kishte thonë në këtë shkrimin e tij këtu, Sadullah Bajrami, legjitimimi fetar I pushtuesve dhe patronave. Unë I them, domethënë se aty na akuzon se këta nuk folin kundër pushtetarve, bile u thonë njerëzve ta ulin kokën e kështu me radhë. Unë I them atit, ju keni problem me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju nuk e njihni rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Juve nuk u pëlqejnë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju nuk jeni të edukuar me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Juve ju pëlqen rruga Dhul Huwaisir at-Tamimi. Ju jeni të edukuar me rrugën e Ibn Muljim. Ju e njihni rrugën dhe metodën rebeliste të Sejt Kutubit. Ju I favorizoni fjalët e Sejt Kutubit. Ju I favorizoni fjalët e Sejt Kutubit. Prap kishte thënë aty, çdo besimtar që kërkon të drejtën apo lirinë e tij. Domethënë, çdo besimtar që ka ka bërë demonstrata dhe rebelime duke kërkuar të drejtën apo lirinë e tij, këta sipas atij drabjofcat e emërtojnë hizbi e kështu me radhë ose rebelist. I them, unë u pa ky preteksti juaj për kërkimin e drejtësisë dhe lirisë çka u solli vendeve muslimane. Ju domethënë që keni pretendu drejtësi dhe liri, u pa domethënë çka u solli vendeve muslimane. Por ju jeni koka kutbiste, nuk mësoni, nuk reflektoni. Sikur edhe vrasësit e Uthmanit radiallahu anhu, të cilat imami juaj Sejt Kutubi lavdron. Me këto slogane mashtruese, drejtësia, liria, I shkatrua tokat muslimane. Tokat muslimane. Dhe ti tash ke ftyrë të flasish për agenda që synojnë dobësimin e Islamit. Këto slogane, drejtësi, liri, zbulojnë realitetin tuaj, se ju jeni ashabut dunja, njerëz dunjas, si ka thënë Imam Hasan al-Basriu. Ku I keni sloganet për tauhid dhe sunnet?
ku i kini sloganet për tauhidin dhe sunnetin dhe zbatimin e fesë. Po sloganet do më thonë për drejtësi dhe liri. I them prap, fakti historik dhe nga realiteti. Shiko Saudin, i them shiko mbretërinë e Saudis. Vendi ku respektohet Imam Rabia, rahimullah. Vendi, shteti ku respektohet Imam Rabia. Vendi ku respektohen dietarët. Që ato dietarë nuk janë e nuk kanë qenë në rrethin e ikhwancave. Shiko se si funksionon ky shtet i tauhidit dhe sunnetit. Dhe shiko në anën tjetër ato shtete dhe vende ku kanë pasur gisht ikhwancat. Se ti e tu fol agenda që synojnë dobësimin e islamit e kujti çfarë. Jo, shiko ti Saudin, në atë vend ku Sheikh Rabia rahimullah respektohet dhe po ashtu imamlarët të tjerë sikur si Imam Ibn Baz, Imam Uthaymin rahimullah e kështu me radh, shiko atë vend se si funksionon dhe se si është dhe çka zbatohet aty dhe shikoj ato vende të tjera ku kanë pas gisht ikhwancat se si janë bërë dhe në çfarë janë të shndruar. Atëherë i them do e kuptoj shumë mirë se kujt janë të shërbyer domethënë në këto agenda. Dhe kush përfiton, do e kuptojsh mirë, nëse ke logjik, do e kuptojsh se kush përfiton nga ato degenerime dhe rebelime të ikhwancave. Që në Saudi s'kan vend këto rebelime dhe këto degenerime. Po në vendet tjera, ku kanë pas këto gisht, shiko do më thonë gjithat degenerim dhe gjithat prishjen që kanë shkaktuar këta njerëz ikhwancat, shiko do më thonë në kujt po i shkon për shtati dhe kujt po i shërben. Dhe po ashtu kishe fole edhe për imazhin, se po, do më thonë, e prishin e imazhin e islamit e kështu me radh. Prap i them do e kuptojsh mirë se kush janë ato shkaktarët kryesor për prishjen e imazhit të islamit dhe muslimanëve. A është Bin Ladeni ose Sheikh Rabia rahimullah? Është vendosni. Kush ja ka prish imazhin islamit dhe muslimanëve? A e ka prish Osama ibn Laden ose Sheikh Rabia rahimahullah? Dil publikisht edhe mbroje Bin Ladenin. Mbroje Bin Ladenin që ka mësu dhe i ka studiu librat e këtij reformatorit ton Sejt Kutubit. Pastaj po ashtu kishte thënë aty izolimi i dietarëve. Do të thonë se këta izolojnë dietarët, i etikojnë dietarët e kështu me radhë, kanë një listë të zezë e kështu me radhë. I them unë, na i përmend ato dietar. Kush janë ato dietar sipas teje? Mos jetu fol për Hasan al-Banna, Sejt Kutubin, Hussein Jakubin, Muhammed Hasanin, Huwejnin, Bin Ladenin, Zarqawin, Azamin. Këto dietare tuaj i kanë futur njerëzit realisht në gjumë. Dhe interesi i tyre është që muslimanët të mos zgjohen nga këtij gjumit. Se për ndryshe po zgjuan, do e kuptojnë realitetin e tyre. O Sadullah Bajrami, zgjimi i muslimanëve bëhet sipas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve të tij ridwanullahi alaihim. Jo sipas rrugës të Hasan el-Banna sufiste e as sipas rrugës së Sejt Kutubit rebeliste. Prap kishte thënë aty, në këtë shkrimin atit, ata i lënë të rinjt të hutuar dhe pa udhëzues të sakt. I them, nëse ju nuk jeni ato udhëzuesit, sepse ne ju etikojmë juve, atëherë nuk mundet me pas udhëzues të tjerë që janë jashtë sektit e Ikhwanul Musliminve. Do më thonë, udhëzues të mirë që kanë vetëm ikhwancat. Kur ata e kanë dorë çështjen, po e pati dikush tjetër, nuk janë udhëzues të mirë fillët dhe të mirë dhe që duhet të porositen për muslimanët. Dhe i them po ashtu, ju e patët pushtetin dhe udhëheqjen në Egjipt me Muhammed Mursi. Mursi, ikhwani, i deklaruar si ikhwanc.
i njohur si Ikhwan, si Muhammed Mursi, dhe u pa shumë mirë se çfarë qeverisje dhe udhëheqje të mirëfillët kanë bërë ata Ikhwancat. U pa shumë mirë, duke va hapë rrugën rafidave që të vinë në Egjipt, duke i dobësuar njerëzit sunetit e kështu me radhë. Prandaj do më thonë, po ashtu, kishte thënë Sadullah Bajrami, mënyra e shpëtimit nga këto dy ekstreme. Do thonë mënyra e shpëtimit do thonë nga këto dy ekstreme, edhe kishte folë aty për se është mënyra e shpëtimit që me ndjek el wasatiyya, do thonë rruga e mesme. Rruga e mesme. Por çudia e madhe aty nuk kishte përmend, nuk e kishte definu cila është ajo rruga e mesme. Se rruga e mesme nuk është ajo që pretendoj unë, as ti. Rruga e mesme është rruga e Muhammedit alayhi salatu wasalam dhe shokëve të tij ridwanullahi alehim. Ajo është rruga e mesme. Po e ka lënë kështu se ndoshta sipas atij rruga e mesme është rruga e Said Kutubit dhe Hasan al-Bannas. Ndoshta sipas Sadullah Bajramit rruga e mesme është rruga e Said Kutubit, se sipas atij reformator është Said Kutubi. Sipas atij e llogarit ai reformator. Jo, i them unë, rruga e mesme është rruga e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Rrugë që nuk lejon rebelim kundër pushtetarëve musliman. Kjo është e mesmja në këtë mesele. U pëlqen, nuk u pëlqen. Duhet ta pranojmë të gjithë. Duhet t'i përshtatemi kësaj. Kjo është e mesmja në këtë çështje. Jo atë që ka qitë dhe që ka shpikur Said Kutubi dhe Hasan al-Banna dhe ato që kanë qenë para atyra. Dhe kishte fol aty prap në pikën e dytë, dituria ose dija para gjykimit, dhe kishte thënë dietarët të matur e kështu me radhë. Unë i them prap, kush janë ato dietar që kanë njohuri, maturi dhe urtësi, se nuk ka përmend askënd. Nuk ka përmend. Duhet me i përmend, domethënë. Me i caktu kush janë ato dietar sipas këtij Sadullah Bajramit që kanë maturi, që kanë njohuri, që kanë urtësi. Nëse jetu thonë për dietarët selefit si Sheikh Ibn Bazi rahimullah, Sheikh Uthemini rahimullah, Sheikh Fuzani hafidhahullah, Sheikh Mukbili rahimullah, të gjitha ato, se e ka ditë këtu se po i përmendi këto imamlar, ne dalim dhe themi të gjithë këto kanë qenë të kënaqur me Imam Rabian rahimullah. Dhe të gjitha këto e kanë lavdruar Imam Rabian. Atëherë sjellli kush janë këto të maturit? A janë këto të maturit që i futën muslimanat në për luftra dhe derdhja e gjakut, si Muhammad Hasani dhe Huwaini dhe Hussein Jakupi? Kush janë këto dietarët të matur? Dhe kishte thënë po ashtu, shënjëtria do më thonë e besimtarit është vija e kuqe. Me thonë qenë ka vija e kuqe, nderi, gjaku e kështu me radhë. Po i them, nderi jonë, a nuk duhet me qenë të ty vija e kuqe? Ti që pretendon se nderi muslimanit është vija e kuqe, po për ne me thonë protestanizmi islamik dhe forcat të huaja dhe agenda që i shërbejnë dobësimit të islamit. Çka mungon këtu? Vetëm me na thonë se jeni qafira. Këtu mungon me na thonë vetëm se jeni qafira. A nuk duhet do me thonë si pas këtit personit me qenë edhe nderi jonë vija e kuqe? A nuk duhet me qenë si pas këtit person nderi sahabëve ridwanullahi alehim vija e kuqe? Kur shkelet nderi sahabëve ridwanullahi alehim, çfarë nder kërkon pas këtit nderit? Ku është tu vija e kuqe kjo që ti po e pretendon? Ose vija e kuqe vetëm në rrethin dhe sektin e Ikhwanul Musliminve? Vetëm kush është me juve mbrenda? E kush ka dal jashtë kontrollit të juaj, atëherë do më thonë na lejohet me ata të bëjmë çka duam ne. Po ashtu kishte thënë këtu që prej porosive që kishte bërë bashkimi rreth parimeve jo individëve. Dhe i them do më thonë se mos me ndjek do më thonë njerëzit dhe individet në mënyrë të verbër. I them, trego raste konkrete ku dhe kën kemi ndjekur verbërisht. Ku dhe kën e kemi ndjekur verbërisht. Trego raste konkrete. Jo kështu do më thonë fjalë përgjithshme.
jo akuzat përgjithshme, po sikur se unë ta solla, el adalatul ijtimaiya faqe 206, faqe 161, faqe 160, edhe ju duhet kështu me sjell, domethënë. Sjellni librat e Sheikh Rabis që janë domethënë të pranishme. Sjellni dhe tregoni gabime konkrete. Pastaj sjellni edhe gabimet e dietarëve të tjerë selefit që janë. Dhe sjellni po ashtu edhe nga librat tona ose përkthimet tona ose ligjëratat tona. Sikurse ose shkrimet tona. Sjell në mënyrë konkrete. Mos akuzo se dietarët tanë e në kryet e atynve Sheikh Rabia rahimahullah ka qenë ai i cili më së shumti ka qortuar kundër pasimit të verbër. Bile va kam treguar fjalën që ja kam thënë shejhut, të kam bërë domethënë në hujja, argument mes meje dhe Allahut ditën e gjykimit. Shejhu ma çoi gishtin, tha, vetëm se tha bil adilla, tha, me argumente, tha, në hak, jo çorazi, jo verbërisht. Por problemi është ke këta njerëz. Pse në akuzojnë se jemi pasues ose ndjekës të verbër, pse? Për shkak se ne i kemi dëgjuar këshillat e ulemave që të mos dalim të rebelojmë dhe të bëjmë demonstrata. Se këto janë metodat të qëve. Se këto metodat që ju i përdorni, demonstratat, rebelime, kryengritje, përplasje me shtetin, këta janë metodat të qafirave. Nuk janë metoda e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe shokëve të tij ridwanullahi alehim. Prandaj dhe ne jemi pasues të verbër. Ne se kuptojmë realitetin. Kurse këta në thojza e kuptojshin realitetin. Që ta shkatrojnë domethënë në gjithë botën islame. Edhe në fund kishte bërë aty domethënë të shkrimi vetë që njeriu domethënë kur do pyetja, domethënë para se ta shpërndajmë një akuzë apo etiketim, duhet ta pyesim veten, a e forcon kjo unitetin ton apo thjesht po i gëzojmë armiqt tan duke dëmtuar vëllezërit tan. Domethënë me pyet veten, me ja parashtru pyetjen vetës së vete njeriu kur don me publiku diçka, me pyet veten e vete, kujt i shërben ky shkrim ose ky incizim? Po mirë, ti që në fund e ke bërë këtë pyetje, a nuk deshte t'ja bësh vetës këtë lloj pyetje me thënë ky shkrim që unë tash këto njerëz si akuzoj me akuzat të pa basta, me pyet veten kujt i shërben ky shkrim tash? Që ti quajsh njerëzit e sunnetit rabiofca. Që ti quajsh njerëzit e sunnetit murxhia. Librat e Sheikh Rabis rahimullah janë aty. Librat e Sheikh Ubejdit rahimullah janë aty. Librat e Sheikh Abdullah Bukharit janë aty. Shpjegimet e dietarëve të tjerë janë aty. Shpjegimet tona janë aty. Plus Xhemali hafidhahullah që 20 vjet është u mbajt davet. Ligjerata e ligjerata. Nëse kishte qenë murxhi, kishte dalë ato gjëna. A ka mundësi domethënë një murxhi me shpjegu usulul iman dhe me përkthy usulul iman dhe me shpjegu kitabut tauhid dhe usulul thalatha dhe keshfu shubuhat dhe fadlul islam dhe esh-sharia duke të ajurri edhe aqidatul wasatia, a ka mundësi kjo si përputhet? Ku jeni ju nga këto libra dhe nga këto shpjegima? Në anuluesit e islamit. Kjo nuk përputhet. Të kishim qenë murxha, i kishim pas urryer këto libra të Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhabit rahimullah. I kishim fshehur. Por realiteti është që ne jemi pasues të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Aqidja jon është sikurse aqidja e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe sahabëve të tij ridwanullahi alehim. Nëse ke ndonjë pikë, mundesh lirisht me dal, me vërtetu me argumente se kena gabuar dhe ne jemi të gatshëm me u kthy. Se kena problem as pak. Nëse ti na vërteton neve se ne kemi ndonjë pikë në besimin ton që kundërshton akidën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ne jemi ata që menjëherë do të faliminderojmë dhe do jemi mirënjohës dhe do kthehemi menjëherë do të pendohemi. Se ne duam të atakojmë Allahun subhanahu wa taala me akidën si e ka pas ma'ana alayhi wa ashabi.
si kam qenë unë sot edhe shokët e mi. Me këtë akide du dali para Allahu subhanahu wa taala, jo me besim tjetër. Prandaj nëse ke diçka, sjelle konkretisht. Gjithë ato mësime janë publike. Libra që ka përkthyr Xhemali janë publike, nuk im shefim. Atëherë sill do një diçka konkrete, thuaj në këtë faqe keni thënë këtë. Kjo fjalë, sipas këtij ajetit, sipas shpjegimit të imamllarëve të tefsirit, është në kundërshtim me këtë e këtë. Ose ky hadith, sipas shpjegimit të dietarëve të hadithit, Ibn Hajar al-Asqalani, Hafiz an-Nawawi të Muslimit, të Buhariut, keni kundërshtuar këto baza, këto rregulla të sunetit të menhexhit. Ne jemi të parit që do kthehemi, edhe do shohim se sa të gatshëm jemi. Ajo ne të sjellim se çka thot reformatori tuaj që i prek bazat e fesë. Se çështja e sahabëve domethënë është hyn te bazat e fesë. Usulu sunat e Imam Ahmedit, usulu sunat e Imam Humeidit dhe gjithë ato libra madhështore, Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, e shumë libra të tjera përmendet çështja e sahabëve të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Dhe çka tha Abu Zura ar-Razi rahimullah? Ai i cili e prek nderin dhe nënvlerëson dhe nënshmon sahabët, njërin prej sahabëve të pejgamberit alayhis salatu wassalam, është zindik. Ku është kjo peshorja juaj që të dilni dhe ta xhikoni Sejd Kutubin me librin e Allahut, me sunetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe kuptimin e selefus salih? Kush e ka paraprir Sejd Kutubin me këto fjalë të Uthmanit radiallahu anhu? Na tregoni një imam. Kush ja ka paraprir Sejd Kutubit me këto fjalë thyse dhe nënçmuese ndaj Uthmanit radiallahu anhu? Cilin nder duhet ta mbrojmë më shumë? Nderin e Uthmanit radiallahu anhu ose nderin e Sejd Kutubit? Ose realisht që ta zbulojmë Sejd Kutubin është nevojë domosdoshme që muslimanët janë mbrojtur nga ky njeri i devijuar, se për ndryshe e marrin akidën e këtij njeriut dhe krijojnë mendim të keq dhe negativ për njerëzit më të mirë në rrezullin toksor pas pejgamberëve. Kur krijohet mendim negativ për sahabët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, ata që kanë transmetuar këtë fe, atëherë me njerë kalon çështja, po kush e transmetoi ato hadithe? Po pikërisht ato njerëz që kemi mendim të keq. Po kush na transmetoi Koranin? Pikërisht ato njerëz që kemi mendim të keq. Atëherë ato do të fillojnë të dyshojnë te libri i Allahut subhanahu wa taala dhe suneti pejgamberit alayhis salatu wasalam. Atëherë të pyes publikisht, nëse ke turp për Allahut subhanahu wa taala, jo turp për njerëzve. Nëse ke frikë për Allahut subhanahu wa taala, jo frikë për njerëzve. Këto agenda të tilla, degradimi i sahabëve të pejgamberit alayhis salatu wassalam, nga ana i reformatorit tuaj, cilat dhe kujt agendave i shërbejnë? Agendave të muslimanëve ose agendave të perëndimit? Prandaj në fund i them dhe përkujtoj, nëse përkujtohet me fjalën e Allahut subhanahu wa taala, ma lakum kayfa tahkumun? Çfarë keni që gjikoni kështu? Çfarë keni që gjikoni kështu? هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين وإياكم.